UEFA ka hapur procedim disiplinor kundër Federatës Ruse të Futbollit pas përleshjeve të mbrëmjes së dieshme përpara dhe pas ndeshjes mes Anglisë dhe Rusisë. Akuzat ndaj Rusisë janë për shkatërrim, sjellje raciste dhe hedhje fishek zjarresh. UEFA njoftoi se nuk ka marrë ndonjë masë ndaj Federatës Angleze të Futbollit. Sanksionet do të vendosen gjatë takimit disiplinor ditën e martë. Pamjet filmike tregonin tifozët rus duke sulmuar ata anglez. Më herët gjatë ditës së sotme ministri i rus i sportit Vitali Mutko deklaroi se priste që UEFA ta gjobiste Rusin. Ne u sollëm në mënyrë jo korrekte, deklaroi ai për mediat vendase duke theksuar se do të hetonin për këtë rast. Televizionet ruse njoftuan se menjëherë pas ndeshjes, e cila përfundoi me barazim 1-1, tifozët rus ju sulën tifozëve të Anglisë në stadiumin e Marseilles, Stade Velodrome, duke u përleshur fizikisht edhe një herë pas një përleshje të mëhershme përpara ndeshjes. Si pasojë e akteve të dhunës mes tifozëve, një qytetar anglez është në gjendje kritike për jetën.